Unë e dua këtë shkollë dhe jam shumë e lumtur që studioj këtu. Medreseja për ne nuk është vetëm një shkollë, por edhe një familje e cila na mirëpret, na edukon. Our school is the best because here I have many friends and the teacher are very good. Ne këtu mësojmë shumë gjëra të bukura. Medreseja ushqen mendjen me dije dhe zemrën me besim. Medreseja për mua është si një familje e madhe, e cila nuk më ka lënë asnjë hapësirë boshe. I love my school. Eja dhe ti.